Kemi një drejtori të re rajonale. Brenda muajit qeshor parashikohet të nisë puna në qendrën e re të drejtorisë rajonale të shërbimeve të transportit rrugor në Mat. Kjo godinë e re do të shërbejë rreth 15.000 drejtuesve të automjetave. Ministra e Infrastrukturës Balluku gjatë inspektimit të godinës theksoi se ishte rëndësishme ngritja kësaj drejtorie në zonën e Matit, pasi ul kostot për qytetarët duke kushtuar ndjeshëm edhe kohën. Ne do t'i shpëtojmë mbi 43 milion lek qytetarëve në konsum, pa tjetër në vikt. Do t'i shpëtojmë mbi 3 milion kilometra të harxuara nga Peshkopia në Burrel dhe në të gjithë zonat për sharg. Ndërkohë që Balluku u ndale edhe tek kushtet atmosferike, ku bëri me dije se si pasojë e erave të forta mund të ketë edhe shkëputje të energjisë elektrike. Në të gjithë Republikën e Shqipërisë sot ka era të forta, do të ketë edhe stuhi, kështu që shkëputjet e energjisë elektrike vijnë si pasojë e të gjitha atyre linjave të cilat janë ajrore, dhe në këto momente kemi problematik të shtuar në zonën e Beratit, në Kuqovë dhe në disa zona tjera. Ministri theksoi se në çdo rast grupet e punës janë në terren.